nderuar televizikues, ju ftojmë të ndiqni një përmbledhje të lajmeve kryesore të javës së shkollës. Kryetari në detyrë zoti Stefan Cipa, pas agjërimit disa javor, ka shtruar iftar për gjithë besimtarët musliman të Sarandës. Pas agjërimit disa javor të besimtarve musliman, dje iftari ka mbledhur ata në një darkë të shtruar nga kryebashkiaku i Sarandës, zoti Stefan Cipa. Ky i fundit ka mbledhur besimtarët që agjërojnë me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Të ftuar kanë qenë drejtues të komunitetit musliman, kryebashkiaku i Sarandës, zoti Stefan Cipa, ka uruar besimtarët për një muaj të mbar agjërimi. Ju uroj që qyteti i Sarandës, bashkia e Sarandës, të ketë traditë shtrimin e iftarit në nderim të besimtarve islam të Sarandës. I lutemi Zoti të kemi jo vetëm mirësi, por edhe begati, ka thënë zoti Cipa. Ju falenderoj që merrni pjesë në këtë iftar të shtruar nga bashkia Sarandës dhe nga unë me cilësinë e kryeshërbëtorit të këtij qyteti. Dua të falenderoja shumë për sakrificën që bëni këtë muaj të madhërisëm të Ramazanit. Uroj që qyteti Sarandës, bashkia e Sarandës, a ketë tradit të shtrimi iftari në respekt të komunitetit musliman, të sakrificës sublime që bëni ju për mirësin në familje, në shoqëri, për ndihmën e të bobekve, ndihmën të shtresave në nevoj. Unë ju jam borxhli për jetë, për respekt që po më bëni, dhe uroj që harmonia fetare aq e suksesshme në vendin ton, në qytetin ton, mbretëroft to, ti lutemi Zotit, kemi vetëm mirësi dhe begati në familjet tona, në shoqëri dhe në gjithë njerëzit në nevojë. Zotin mbivoftë. Miftiu i xhamisë së Sarandës Bledar Mullaj përshëndetur pjesëmarrjen e besimtarve që agjërojnë prej disa javësh. Miftiu Mullaj ka falendëruar dhe ka shprehur mirënjohjen e thellë për shtrimin e iftarit nga kryebashkiaku Çipa. Ai foli për disa nga vlerat e muajit të Ramazanit, në të cilën njerëzit mblidhen dhe ndajnë së bashku gëzimin e kryerjes së një adhurimi dedikuar Zotit të Gjithësisë. Kryetar, unë në emrin tim personal, në emrin e të gjithë këtyre besimtarëve, por jo vetëm, në emrin e të gjithë komunitetit musliman të qytetit ton, shpreh falënderimin e thellë dhe mirënjohjen e thellë për shtrimin e këtij iftari në veçanti, i cili tani më është bërë traditë, dhe ishit ju ai i cili e bë traditë në të qytet, dhe kjo nuk e thon pak. Por jo vetëm kaq, shpreh falënderimet e thella dhe mirënjohjen e thellë edhe për faktin tjetër se gjatë mandatit tuaj, gjatë 4 vjetëve, komuniteti musliman, e në veçanti unë që e përfaqësoj gjitha portën hapur përsa herë që kisha nevojë tek ju. Dhe në emër të tyre besimtarve dhe më gjërë, ju falenderoj dhe ju uroj suksese më lartë në karrierën tuaj, suksese inshallah Zot. Gjithashtu falenderoj dhe shpreh mirënjohje edhe për pronarin e këtij resorti të mrekullueshëm dhe për personelin i cili na shërben. Faleminderit shumë. Besimtarët muslimanë të gjithë vendin ka festuar ditën e premte Fitr Bajramit. Për këtë fest, në xhamin e qytetit ton ka shkuar për urim kryetari Cipa dhe stafi i tij. Si të gjithë Shqipërinë, ashtu edhe qytetit e Sarandës, është festuar sot muaj i bekuar i Fitr Bajramit. Qindra besimtarë muslimanë kanë falur sot namaz janë rreth orës 7 në ambientin e xhamisë së Sarandës. Për të uruar besimtarët muslimanë, ka marrë pjesë dhe kryetari i bashkisë së Sarandës, zoti Stefan Cipa, ku ka shprehur urimin e tij për qindrat besimtarë muslimanë ku do që ndodhin. Stafi i Sarandës Televizion dhe në emrin tim personal i urojmë gjithë besimtarëve muslimanë ku do që ndodhin, gëzuar muajin e bekuar të Fitr Bajram. Paqe bekati i lumturi në familjet tuaj. Besimtarët muslimanë në Shqipëri dhe në Kosovë dhe në mbar botën kanë festuar sot festën më të rëndësishme në kalendarin islamik, Fitr Bajramin. Bajram i madh vjen pas muajit të madhërisëm të Ramazanit, periudhës së shenjtë gjatë së cilës muslimanët të devotshëm anë mban botës kanë agjëruar, duke sakrifikuar dhe duke u përpjekur të ripërtërinë vlerat më të mira shpirtërore dhe njerëzore. Mëngjesi sotëm edhe në qytetin e Sarandës nisi herët për besimtarët musliman, të cilët si çdo vit falën namazin e Bajramit. Fjala nisi në orën 7, të cilën e parapriu leximi i Kuranit dhe ligjërata nga myftiu i xhamisë së Sarandës zoti Bledar Mullaj. Atë kam kënaqësinë që të uroj gjithë besimtarët musliman gëzuar festën e Fitr Bajramit. Kjo fest vjen mbas një muaji sakrifice, mbas një muaji agjërimi, mbas një muaji
të mbushur me punë të mira, me atë betejën me veten për ta përmirësuar, për t'u afruar drejt të mirës dhe për t'u larguar nga gjitha ato vepra të cilat e ulin prestigjin njerëzor. Ky ka qenë misioni i muslimanëve në këtë muaj, dhe shpresojmë që gjithë muslimanët inshallah Zoti të ken përmbushur. Bajrami i Ramazanit vjen thjesht mbas këtij muaji të madhërisëm. Ne un kam kënaqësinë dhe gjithrasin që të uroj gjithë besimtarët musliman për këtë që këtë i përde me edhe më gjërë, gëzuar festën e Fitr Bajramit, pa që mirësi, harmoni, lumturi, sjell kjo festë në shtëpi tuaj. Gëzuar dhe kushtuar. Ersa kreu komunitetit musliman të Shqipërisë, Skënder Bruçaj, ka përcjell një mesazh urimi për të gjithë besimtarët musliman të vendit. Muaji bekuar i Ramazanit është si një mysafir i shtrenjt, por që vetëm një herë në vit vjen dhe zbukuron me ngjyrat e tij të bukura dhe pastaj largohet pasi të ketë zbatuar detyrën. Kështu sot me një gëzim të natyrshëm muslimanët po i urojmë mirëseardhjen Fitr Bajramit. Të gjithë besimtarët musliman mbartin në zemrat e tyre shpresën se Zoti i Madhëruar e ka pranuar agjërimin, namazet, lutjet dhe leximet e Kuranit, si dhe netët e kaluara me adhurim e përkushtim vetëm për hir të tij. Bajrami është simbol i paqes, i gëzimit, i harmonisë, i qetësisë shpirtërore, momenti i lartësimit të Allahut dhe kohë shpresës së arritjes së kënaqësisë së Krijuesit, që është edhe qëllimi final për çdo besimtar. Për të marrë pjesë edhe për të uruar në këtë festë në xhaminë e qytetit Sarandës, ka shkuar dhe kryetari i detyrë i bashkisë Sarandës Zoti Çipa me një pjesë të stafit të tij. Myftyu i Sarandës Zoti Bledar Mullaj në pritjen që bëri ndaj stafit të bashkisë është shprehur: "Unë emër të Miftimi Saran, në emër të besimtarëve të këtij qyteti, por dhe të rrethit, gjej rastin për të falënderuar kryetarin e bashkisë, zotin Stefan Çipa, stafin e tij. Për falënderoj nga zemra në emër të gjithë besimtarëve për vizitën në këtë rast, në këtë fest, jashtëzakonisht të rëndësishme për besimtarët musliman të këtij qyteti. Një mirënjohje të thellë në emër të gjithë besimtarëve për çdo rast që na ka qëndruar pranë, për sa herë që kemi patur derën hapur në bashki, e për çdo të mirë që ka bërë në këtë qytet, në këtë vend, që normalisht në mënyrë të drejtë për drejtë shkon gjithë qytetarëve dobia, por pse jo në veçantë vetë komuniteti që unë përfaqësoj. Më pas fjalën e mori dhe kryetari i bashkisë Zoti Çipa. Ne sollemi të ditë të shënuar të Bajramit bashku me Muftinin e Sarandës për të uruar gjithë besimtarët musliman të Sarandës, të gjithë Shqipërisë, të gjithë botës, gëzuar festën të madhe të Bajramit, që vjen pas një muaj sakrifice të agjërimit. Unë nga ky vend që shkoj, dua të uroja gjithë qytetarët e Sarandës mirësi, begati, harmoni familjeve. Gjithë e cilit për harmoni me njëri tjetrin, për tolerancë për taj, për bashkëpunim, bashkëndim. Dhe si që urova dhe këtini, gjitha ditët e vitit deri tek festatëri Bajramit, këtë të tri qytetarët e Sarandës, kjo mirësi, kjo harmoni, dhe kjo frymë tolerancë për njëri tjetrin. Muaj i Begati Ramazanit filloi më 18 qershor dhe përmbyllet me shtrimin e drekës së Bajramit. Mas siguria arrest me burg ka vendosur gjykata e Sarandës për tre autorët e vrasjes së 30 vjeçarit nga Saranda. Pas arrestimit të autorëve të vrasjes me paramendim të shtetësit nga Saranda Edmond Mehmeti më datën 10 korik, gjykata e Sarandës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për tre nga të akuzuarit. Nën masë të rrepta sigurie u paraqitën para gjykatës autorët e krimit Ledi Hysa, Ylli Reçi dhe Ajman Zyba. Në përfundim të seancës gjyqësore ata janë transportuar drejt burgut të Bënçës për arsye sigurie. Ministri i Mjedisit Zoti Lefter Koka ka inspektuar ditën e hënë punimet për rikonstruksionin e rrugës 3 km që lidh aksin kryesor me syrin e Kalçës. Ministri i Mjedisit Lefter Koka ka inspektuar punimet për rrugën hyrëse të syrit të Kaltër. Rruga hyrëse ka pasur një transformim total. Nga një rrugë ngushtë ku mezi shkëmbeshin automjetet, tashmë ajo është zgjeruar duke i ofruar turistëve dhe sheshe pushimi dhe parkingje. Ky investim vjen pas 25 vitesh lëndje në arrest të syrit të Kaltër. Sistemi i rrugës prej 3 km-sh, përfshin dy parkingje, mur mbrojtës prej 1.5 km dhe hapjen e kanaleve kulluese për ujërat sipërfaqësor. Ministri Koka në burimin e syrit të Kaltër tha se është një investim modest,
kryesisht konsiston në konsolidimin e vlerave biologjike të zonës, në infrastrukturë, në pastrimin e shumë mbetjeve që ndodheshin në këtë zonë. Koka më pas vjoj se Qeveria Shqiptare dhe Ministria Mjedisit në vitin 2015 në vazhdim, prioritet do të kenë konsolidimin e zonave të mbrojtura për të bërë ato sa më të aksesueshme për vizitorët shqiptar dhe ata të huaj. Është kënaqësi sot që gjendëm këtu në Sarandë, pikërisht në një nga zonat e mbrojtura, në një monument kulturë pra i shpallur këtu në vitin 1996. Është një investim modest, por që kryesisht konsiston në konsolidimin e vlerave biologjike të zonës, në infrastrukturë, në pastrimin e shumë mbetjeve që ndodheshin në këtë zonë, në krijimin e parkingjeve, pra si që zësovë zjerimi të rrugët, vendosjes koshave, një pjesë të sinjëve stikës. Në gjithë si pra, në vetë vete, është ajo që ka kemi gjësuar më parë, Qeveria Shqiptarë dhe Ministria Mjedisit, tashmë në vitin 2015, po sigurisht dhe në vazhdim, prioriteti saj do tjetë konsolidimi zonave të mbrojtura, për t'i bërë ato sa më të aksesueshme nga qytetarët shqiptarë, por dhe nga turistë tuaj. Qytetësia sot ka prezencë pra të shumë vizitorëve. Mendoj që është një nga perlat e monumenteve natyrore shqiptare. Është një pasuri ku me të vërtet natyra Zoti na ka dhuruar. Të shohësh këtë ujë kaq të kthjellët, të freskët, të shohësh këtë bimësi përreth këtyre burimeve, është me të vërtet një dhuratë që jemi fatlum që e kemi. Ministri i Mjedisit përmes medjave ka bërë një thirrje qytetarëve të Sarandës dhe turistëve. Temperaturat janë të larta, rrezikshmëria është shumë e madhe, rreziku për zjarre jo vetëm ato të qëllimshme, por edhe ato natyrore. Është shumë e thjeshtë parandalimi dhe është shumë e mundimshme shuarja e masave të mëdha të vatrave të zjarrit. U shpreh Koka. Kërkoj të bëj sot thirrje nëpërmjet jush, gjithë qytetarëve të qytetit Sarandës, por dhe turistave që gjën të zonë. Tashmë temperaturat janë të larta, rrezikshmëria është shumë e madhe, rreziku pra për zjarre, jo vetëm ato qëllimshme, por dhe nga ato natyrore, vetë natyra pra temperatura mund ta krijojë këtë. Është shumë e thjeshtë parandalimi dhe është shumë e mundimshme shuarja e masave e sasive të masave të mëdha të vatrave të zjarrit. Ndaj do dëshiroja shumë çdo qytetar i cili do të pushojë këtë zonë të ketë vëmendjen për të mos hedhur qoftë një cigare të ndezur, të ketë vëmendjen nëse do të shohë qoftë një vatër sa do të vogël zjarri të mundet ta eliminojë që në fazën e parë është një dhuratë shumë e madhe që do i bëjmë këtij vendi. Investimi ka prekur edhe 5000 metër katror hapje dhe pastrim shtigjesh për kalimtarët, një urë dhe dy kalime shtigjesh ujore. Syri Kaltër është burimi më i madh me origjinë karstike dhe një ndër 18 burimet e malit të gjerë me vlera natyrore të rralla. Syri Kaltër është shpallur monument natyre në vitin 1996. Shoqëritë turistike dhe turist Maqedonas janë të interesuar për të pushuar në qytetin e Sarandës dhe në gjithë bregdetin për e kësaj deri në Sami. Agjencitë turistike në Maqedoni kanë vënë si prioritet organizimin e pushimeve për në Shqipëri. Përgatitjet janë bërë edhe prej kësaj jave, fillon edhe vala e pare pushuesve që do të shkojnë për të pushuar në bregdetin shqiptar. Maqedonasit po preferojnë të kalojnë pushimet në bregdetin shqiptar pavarësisht se për cilën klasë të qytetarëve bëhet fjalë. Nga agjencia turistike Babylon në Shkup bëjnë të ditur se bregdeti shqiptar është më i preferuar sepse ofron mundësi për të kaluar pushime për kategoritë e ndryshme të qytetarëve. Ofertat janë të ndryshme dhe ka nga ato më të lira deri në më të shtrenjtat. Riviera shqiptare është shumë e pasur duke nisur nga Saranda e deri në Dhërmi, ku ka një kategori të caktuar të klasës më të lartë që preferon për të kaluar pushimet në këto pika turistike, ku ka dhe turistë nga vende të ndryshme europiane. Ka theksuar agjendja e kësaj agjencie e cila thekson rritjen e interesit për detin shqiptar gjatë këtij sezoni veror. Nga ana tjetër, dhe kompani nga Tetova kanë vendosur linja të posaçme Tetov Sarand për sezonin turistik. Kështu gjatë fundjavës ka pasur një fluks të madh të turistëve nga Maqedonia që po udhëtonin drejt destinacioneve turistike shqiptare. Vendkalimi i kufitar Qafthan, që nga kjo periudhë ishte ngarkuar me radhë të gjata të veturave, një pjesë të cilëve pohonin se po shkonin për të kaluar pushimet që tani, ndërsa një pjesë tjetër për të caktuar pikën turistike për muajt e ardhshëm. Unë po shkoj tani në Sarand për të parë vendin dhe të shoh e të prenotoj pushimet atje. Kam dëgjuar se bëhet
vet mirë sepse herët e tjera kam kaluar pushimet në Golem të Durrësit. Shprehet një qytetar maqedonas i cili për çdo vit thekson se viziton Rivierën Shqiptare për të kaluar pushimet. Edhe agjencitë turistike gjatë kësaj jave do të bëjnë udhëtimet e para për në Bregdetin Shqiptar. Agjencitë turistike nga Maqedonia deri tani nuk kanë hapur linja udhëtimi me autobus direkt për në Sarand, por kjo gjë paralajmërohet nga ta se do të vihet në funksion në të ardhmen. Por shkuarja për në Sarand tashëm është shumë lehtë dhe shpejt për shkak të lëshimit në përdorim të autostradës nga Vlora që çon drejt pjesës më të thellë jugore të Bregdetit deri në Sarand, duke shkurtuar për disa orë udhëtimin. Shumica e pushuesve nga Maqedonia planifikojnë që me veturat e tyre familjare të udhëtojnë drejt këtyre destinacioneve. Një numër i madh i medieve maqedonse gjithashtu favorizon edhe shohin si pikën numër 1 turistike e cila preferohet si vjet nga shtetasit Maqedonas, kryesisht për Sarandën. Gazeta Den Vinik më parë ka shkruar se Bregdeti Shqiptar është më i miri dhe më i preferuari për qytetarët Maqedonas, sidomos për shkak të preferencave, ofertës më të volitshme dhe kushteve për të kaluar pushimet. Afërsia, udhëtimi me veturë, siguria dhe kushtet e tjera janë të gjitha ato që shumica e Maqedonasve preferojnë të kalojnë pushimet në Rivierën Shqiptare, sidomos në Sarandë. Ksamil Elukov. Derisa në Greqi ka krizë dhe po mbretëron urrejtja për shkak të problemit të emrit, në Bullgari pasiguri për shkak të grabitjeve të veturave dhe gjësendeve të tjera, për shkak të largësisë që gjen Turqia, shumica e qytetarëve të Maqedonisë preferojnë të kalojnë pushimet në Bregdetin Shqiptar dhe kryesisht në Sarandë dhe në rrethinat e saj. Dhe kjo bëhet nga shkaku edhe i rrugëve të mira, sigurisë dhe lëvërdisë dhe llojshmërisë që sjell Bregdeti Shqiptar, shkruajnë mediat maqedonase. Kita amerikane e rendisin Samirin ndër 16 destinacionet më të pazhvilluara të Europës. Site amerikane për bizneset dhe lajmet ndërkombëtare Business Insider ka publikuar një listë me 16 pika turistike më maramëndse në Europë. Mes 16 destinacioneve turistike, xhevahiret të pasbuluara të Europës dy shkojnë për Shqipërinë, me Ksamilin që renditet në vendin e 5 dhe me Beratin e 1001 dritareve që renditet në vendin e 11. Fotot e peizazheve mahnitse janë marrë nga postimet e turistëve në Instagram dhe mes tyre renditen shtete si Gjermania, Franca, Zvicra, Austria, Danimarka, Italia e të tjerë, se cili me nga një destinacion të veçantë. Në shkrimin e botuar në basin e Sinsider, thuhet se si shtëpi e disa prej pejzazheve më të bukura e magjepse të historisë së botës, Europa është një magnet për udhëtarët dhe e lakmuar nga historianët e gjithë botës. Është e vështirë të rezistosh miksimit të këtij kontinent me ujëra të pastra kristal, me një natyrë të mrekullueshme dhe me struktura antike. Ata e konsiderojnë me fat mundësinë e të parit këto pejzazhe të jashtëzakonshme të postuara nga turistët në faqet e tyre në Instagram. Së bashku me gjithë pjesën tjetër të Shqipërisë, plazhi i Ksamilit mbetet një xhevahir i pazbuluar i Europës. Kështu përshkruhet ishulli magjepsës i vendit tonë. Ndërsa për Beratin shkruajnë se qyteti i trashëgimisë botërore të UNESCO-s, të cilin e quajnë qyteti i dritareve, për shkak të dritareve të shumta në ndërtesat e vjetra, është banuar që prej shekullit të 6 para lindjes së Krishtit. Avokati i popullit Ignjë Totozani është përballur ditën e hënë me shqetësimet dhe problematikat e qytetarëve të Sarandës. Avokati i popullit Ignjë Totozani u takua këtë të hënë në Sarandë me banorët e këtij qyteti. Ai dëgjoi problematikat dhe shqetësimet me të cilat përballen këta qytetarë. Së bashku me stafin e institucionit të avokatit të popullit u regjistruan 10 ankesa të qytetarëve të Sarandës. Ato kishin të bënin kryesisht me sistemin e drejtësisë, çështjen e pronave, por edhe me problemet e punësimit, aksesit të munguar në përfitimin e ndihmës ekonomike apo pagesës së paaftësisë. Avokati i popullit zoti Ignjë Totozani garantoi se do të ndjek me seriozitet cilësin prej këtyre ankesave pran institucioneve përkatëse dhe çdo qytetar do të marrë përgjigjen për shqetësimin e ngritur. Pas takimit me qytetarët në zyrën e Sarandës së avokatit të popullit, Totozani kërkoi mbylljen e paraburgimit. Sipas tij, kushtet që ai ofron nuk rehabilitojnë askënd. Për mendimin tim, në ato kushte që është duhet mbyllur. Nuk riintegrohen qytetarët në kushtet e një ambienti nën toksor, me lagështi, pa infrastruktur, pa asnjë kusht për i reintegrim social etj. Nuk reintegron. Një frigorifer që mund të figurojë në dokumentat e një qytetari rom, por që qytetari rom e për dollap,
nuk mund të shërbejë si një standard apo kriter për të eliminuar atë nga ndihma ekonomike. Ilito Tozani deklaroi se problemet qytetare në Sarand të adresuara te avokati popullit janë të shumta, që ngadalja nga skema ekonomike deri te mungesa e ujit të pishëm. Tozani ka përsëritur që çështja e ndihmës ekonomike duhet të rikthehet te bashkitë, pasi janë ato që din varfërinë reale të aplikuesit. Avokati popullit vizitoi dhe shtëpinë e fëmijës në Sarand, ndërkohë që në fund të vitit do të dalë me një raport për gjendjen dhe kushtet e institucionit ku strehohen jetimet. Zgjedhjet vendore dhe vonesa sa e marrjes së detyrës nga bashkiakët e sapo zgjedhur, sipas Asociatës së Turizmit, kanë penalizuar turizmin. Zgjedhjet vendore do të penalizojnë turizmin shqiptar këtë vit. Sipas Shoqatës Shqiptare të Turizmit, në shumë zona bregdetare pushteti vendor nuk funksionon, ndërsa ka probleme me pastrimin, energjinë elektrike dhe ujin e pishëm. Ndërkaq shqetësues është edhe mungesa e kapaciteteve akomoduese. Zgjedhjet vendore dhe ndryrimi i kryebashkiakëve do t'i kushtojë turizmit shqiptar këtë verë. Shoqata Shqiptare e Turizmit jep alarmin se në mjaft zona bregdetare ka probleme me ujin e pishëm, energjinë elektrike dhe mbeturinat, ndërkohë që pushteti vendor është pothuajse inekzistent. Nuk është situatë e favorshme, tranzicioni i zgjedhjeve ka bërë që një pjesë e mirë e pushteteve lokale mos jenë funksional. Shikojnë që në jug një pjesë e fshateve e zonat turistike nuk kanë energji, nuk kanë ujë, nuk kanë bedurina, nuk funksionon procesi zinxhir i pastrimit, mbledhjes, grumbullimit mbeturinave. Zak Topuzi, presidenti i Shoqatës së Turizmit, është shprehur: "Nuk është situatë e favorshme. Tranzicioni i zgjedhjeve ka bërë që një pjesë e mirë e pushteteve lokale mos të jenë funksional. Në jug, një pjesë e fshatrave nuk kanë ujë. Nuk funksionon procesi zinxhir i mbledhjes së mbeturinave. Sipas Topuzit, Shqipëria vuan ende nga problemet pas zgjidhura në vite, siç është për shembull mungesa e kapaciteteve në akomodim, ndërkohë që çmimet janë në të njëjtat nivele të një viti më parë." Gati 80% në hoteleve janë deri në 20 dhoma. Ka pak hotele me kapacitete mëdhaja dhe kjo është një nga problemet kryesore. Çmimet janë pak a shumë të njëjta, Shqipëria nuk ka ndryshuar. Topuzi analizon gjithashtu se gati 80% e hoteleve janë deri në 20 dhoma. Ka pak hotele me kapacitete të mëdha dhe kjo është një nga problemet kryesore. Çmimet janë pak a shumë të njëjta. Shqipëria nuk ka ndryshuar, thot ai. Kriza greke të paktën për momentin nuk ka dhënë ndikim negativ në turizmin shqiptar, pasi sipas Topuzit vijojnë të vinë turistë nga vendi fqinj. Shoqata Shqiptare e Turizmit kërkon miratimin e ligjit të ri të turizmit me qëllim vendosjen e standardeve në këtë sektor. Pas qetësimit të ngritur nga ekrani ynë, në lidhje me situatën e krijuar në klubin e futbollit të Putrindit, kanë ardhur edhe reagime. Pas shqetësimit të ngritur nga Saranda Televizion, ka ardhur menjëherë dhe reagimi. Kryetari i ndëtyr i bashkisë zoti Stefan Çipa, me cilësinë edhe të presidentit të ekipit të Butrindit, ka thirrur me emergjencë bordin drejtues, stafin organizativ e teknik dhe ka kërkuar nga ta të jenë në ballë të detyrës për të stërvitur intensivisht dhe për të mos ulur pretendimet për cilësinë sportive, duke ditur që kampionati i futbollit kategorisë parë është në prag. Sadik Sadikaj është komanduar provizorisht trajneri Butrindit deri në momentin që kryetari e re e dhe bashkisë zonja Floriana Koka të filloi zyrtarisht detyrën dhe nga ku do të filloi dhe riorganizimi i plotë i ekipit. Tifozëria sarandiote nga anë saj preferon që në fushën e blerë të shikojë futbollistë vendas dhe jo blerje të shtrenjta që nuk kanë dhënë frytin e pretenduar kampionatin e kaluar. Përderisa klubi financohet tërësisht nga bashkia, këto financime duhet të shkojnë për nxitjen dhe promovimin e talenteve të reja të qytetit ton, të cilët nuk i ka të pakët. Kjo edhe për faktin se ndihen më të përgjeshëm për fanellën e ekipit të Butrindit që ata përfaqësojnë si djem të këtij qyteti. Të nderuar televizionistë, ndoshta ju përmbledhje të lajmeve kryesore të javës që shkon, bashkë jemi takoshëm në edicionin e radhës.